Kryeministri Rama paralajmëroi një vaksinim të detyruar në universitet për studentët dhe pedagogët duhet të ruajnë në shëndetin e njëri tjetrit. Arrestohet një trafikant armësh në Durrës, policia e sekuestron 4 mina me telekomandë që do të shitëshin për 10.000 euro. Qindra qytetarë të Kosovës protestojnë në Prishtinë duke kërkuar drejtësi për vrasjen e Marigona Osmanit në ndëshkim të rënd atyre që dhunojnë në Gratë. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama tha sot se vaksinimi mund të bëhet i detyrueshëm për studentët dhe pedagogët në universitet. Ai shtoi se të rinjt dhe stafi pedagogjik duhet të marrin përgjegjësi për ruajtjen e shëndetit, por nëse ata nuk duan të vaksinohen, atëherë duhet të qëndrojnë jashtë auditorëve. Studentët që do të hynë në auditore mund të detyrohen të jenë të vaksinuar për të mos lejuar për shkallëzimin më tej të situatës, për aq kohë sa janë në ndërveprim social me të tjerët. Kështu shpreh kryeministri Edi Rama këtë të njëjtë ku pa nga afër kushtet në rezidencën studentore numër 2 që janë gati për të pritur studentët. Mund vi momenti, dhe pas parasysh rreziqet që paraqet ky variant i ri Delta, që vaksinimi për studentët që hynë në auditorët bëhet detyrueshëm. T'ju komunikohet kjo vimësisht, në mënyrë që nëse vjen momenti, mos thonë që pse s'na fat e tjerë e tjerë, dhe tu s'ka dua s'dua, sepse për gjithë ata që kanë pjesë të aktivitetit tyre të qenit bashkë me tjerë, është përgjegjësi që nëse për veten e tyre mund thonë që ne s'duan t'ja dim, të tjerët nuk mund t'i marrin qafë. Kështu që mund të vi momenti që vaksinimi për studentët për t'yre në auditorët i detyrueshëm. Studentët dhe pedagogët duhet të mbrojnë njëri tjetrin, u shpreh kryeministri Rama, duke lënë të kuptohet se starti i këtij viti akademik do të detyrojë të rinjt të drejtohen qendrave të vaksinimit për të marrë injeksionin. Por edhe për pedagogët do të bëjë një gjë, nuk ka, nuk dua. Pedagogët që hyjnë në auditor, studentët që hyjnë në auditor, ku ka dhe të tjerë, kanë përgjegjësi të mbrojnë të tjerë, dhe shteti ka përgjegjësi të garantoj që unë që jam i vaksinuar, të mos kërcënohem nga dikush që s'është i vaksinuar, dhe askush s'ja ka borxh askujt që të shkojnë në spital se dikush vjen edhe thotë s'du. S'du mund mos e bësh, por rri jashtë, nuk futesh dot në auditor. Rama pohoi nga rezidenca studentore universitare në kryeqytet se bashkëtesa me të tjerët ka përgjegjësi sociale, ndaj apeloi për marrjen e dozave në një kohë kur edhe muaji shtator do të jetë i hapur për vaksinim masiv të qytetarëve. Qëndrimi i kryeministrit vjen vetëm një ditë pas mbledhjes së komitetit teknik të ekspertëve, i cili nuk tha asgjë lidhur me vaksinimin me detyrim në shkollat e larta. Ndërkohë, mjekët në spitalin infektiv pohojnë për Vizion Plus se disa pacientë po përballen me forma të rënda të koronavirusit. Shqetësim mbetet prekja e moshave të reja nga varianti Delta, si dhe personave që janë vaksinuar tashmë me të dyja dozat. Varianti Delta ka shtuar numrin e të shtruarve në spitalin infektiv. Mjekja infeksioniste në Vila Gjermeni bën një pasqyrim të situatës në pavione, ndërsa sqaron se në disa pacient janë në gjendje kritike për jetën. Kemi format moderuara, por për më tepër edhe që janë më shqetësuar janë format e rënda të smundjes. Kemi pacient që janë në gjendje kritike për jetën. Janë të shtruarit në reanimacion, në terapi intensive, që sigurisht ato janë në prekupimi kërësor dhe shqetësim më madh. Prej disa javësh, ambulanca që mbërri në këtë strukturë sjellin edhe pacientë që janë të vaksinuar me dozat anti-Covid, ndërsa shqetësuese për bluzat e bardha mbeten moshat e reja. Pothuajse të gjitha grupmoshat, sigurisht të rinjt, për më tepër që na shqetësojnë më së tepër jo për moshën, por për faktin që jemi në këtë stat tashmë që edhe të rinjt po smuren për shumë më tepër se sa ndoshta edhe kohë më përpara. Në djenin time, një 24 vjeçar që kam un pacient aktualisht. Një pacient që kanë marrë do dy dozat e vaksinës, por prapë janë të shtruar, që janë infektuar. Po, kemi pacient ndërta. Autoritetet shëndetësore thonë se vjeshta pritet të sjellë një rritje të rasteve të reja, ndërkohë që ditët e fundit numri i infektuarve i ka kaluar 800. Besoj se shtatori do ketë po ritme të larta të vaksinimit të infektuarve.
Komiteti Teknik I ekspertëve konsideroi situatën nën kontroll, duke mos I ndryshuar masat kufizuese. Një 50 vjeçar u arrestua nga policia e Durrësit pasi u kap me minat me telekomand. Në pranga përfundoi Arben Elezi. Ai u ndalua në zonën e Ishmit teksa po tentonte të shiste 4 minat të lidhura me aparat celular. Lënda eksplozive e fuqishme dyshohet se do të shite grupeve kriminale në vend kundrejt shumës 10.000 euro. Operacioni u zhvillua pas informacioneve të siguruara në rrugë operative, ndërsa po vazhdojnë hetimet për kapjen e porositësve të lëndës eksplozive. Gjatë një dëshmie të dhënë polici, Bledar Selmanaj mohoi të ketë vrarë shokun e tij 25 vjeçar në Vlorë, por prokuroria nga ana tjetër disponon shumë prova që e lidhin atë me krimin e rënd. Bledar Selmanaj, autori dyshuar I ekzekutimit të 25 vjeçarit Julian Bullari, ka mohuar akuzat e ngritura ndaj tij. Në dëshminë dhënë pas arrestimit mësohet se Selmanaj ka thënë se nuk ka qelluar ai me armë të riun, pasi nuk ishte prezent në vendngjarje. Ai ka rrëfyer se ka transportuar Julian Bullarin deri në Babic, e më pas ka shkuar në banesën e tij në Vlorë ku ka fjetur. Por pavarësisht pretendimeve të ngritura, 39 vjeçari ka dhënë dëshmi kontradiktore lidhur me rrethanat e krimit, pasi provat e mbledhura nga hetuesit tregojnë të kundërtën. Shkak për vrasjen mendohet të ketë qenë një sasi droge që viktima kishte bler dhe që dyshohet se e kishte paguar me para falso. Autori dhe viktima ishin shok dhe ishin nisur së bashku nga Tirana në drejtim të Vlorës. 25 vjeçari u gjeti pa jetë të shtunën në një makinë tip Fiat Punto dhe ai ishte qelluar me tre plumba, njëri prej të cilëve e kishte zënë në kokë. Ndërkohë këtë të premte pritet që Selmanaj të dalë para gjykatës së Vlorës për t'u njohur me masën e sigurisë. Vatrat e zjarrit në malet e Kuksit u shquan pas rreshjeve masive të shiut që ranë gjatë natës, por ndërkohë stuja solli shkëputje të energjisë elektrike për mijëra banorë të Lezhës. Rreshjet e shiut të dy ditëve të fundit kanë shpëtuar pyjet në Kukës. Pas afro një muaj, zjarri I rënë në majën e Runës u shua ndërsa autoritetet ndodhen në teren, pasi ekziston rreziku që disa vatra mund të riaktivizohen. Prej rreshjeve, nën kontrollu vendos edhe vatra e zjarrit në vendin e quajtur Maja e Zez. Duke e njohur terrenin mirë, do të them që vatra e zjarrit që zhvillohet tash në aktivitet nuk mund të kemi, por mund të ketë brenda vatrës së zjarrit, siç e theksova më lart, ka lëndë drusore të një madhësie shumë të madhe që ata edhe mund të gjejmë vatrën e zjarrit, por kjo është brenda vatrës, gjë për cilën nuk na shqetëson ose nuk na sill pasoja. Situatë e qetë paraqitet edhe në Tropoj dhe Has. Ndërkohë në Lezhë, si pasoj e reshjeve të shiut të rëna gjatë natës, zona e Baldrenit, Torovicës, Ishull Lezhës dhe Shënginit mbetën para energji elektrike dhe si pasoj pati edhe munges të furnizimit me ujë të pishëm. 111 vjetori I lindjes nën Terezës është kujtuar sot me mesazhe nga disa drejtues të lartë të vendit. Presidenti Ilir Meta në mesazhin e tij shkruan se nderimi më I madh që mund t'i bëjmë shenjtorës shqiptare është të ndjekim shembullin e veprës së saj dhe të promovojmë vlerat kombëtare. Kryeministri Edi Rama ndërkohë ka kujtuar datëlindjen e nën Terezës përmes një fotoje ku I uron ndjekësit e tij për një ditë të paqet si vetë shenjtoria ishte. Mesazhet të ngjashme u bën edhe nga liderët politikë në Kosovë. Vrasja brutale e 18 vjeçares Marigona Osmani solli të tjera protesta në rrugët e Prishtinës. Qytetarët atje bën thirrje për drejtësi dhe për më shumë dashkim në rastet e dhunës ndaj grave. Me pankarta në duar, qindra njerëz marshuan në rrugët kryesore të Prishtinës duke kërkuar drejtësi për gratë e dhunuara. Drejtësi për Marigona Osmanin! Protestuesit marshuan nga Ministria e Drejtësisë për të vazhduar te Ministria e Punëve të Brendshme duke përfunduar para kryeministrisë. Ata kërkuan nga qeveria që vrasjet e grave të trajtohen si urgjencë kombëtare. Nuk ju durojnë më! Protestuesin me thirrjen kryeministri I ke duart me gjak, hodhën bojë të kuqe drejt godinës së qeverisë. Ata bën thirrje që të shkarkohen të gjithë gjyqtarët, prokurorët dhe policët që nuk I trajtojnë rastet me seriozitet.
I pranishëm në protest ishte edhe vetë ministri I punëve të brendshme Xhelal Zveçla, I cili tha se I ka marrë të gjitha masat e nevojshme në lidhje me rastin e vrasjes së 18 vjeçares. Inspektim I përmbushjes së procedurave ligjore në rastet e dhunës në familje për vitin 2020 dhe muajt e vitit 2021. Për mua është me rëndësi që kushdo që është fajtor të identifikohet dhe të vihet para drejtësisë, nuk mjafton që vetëm këta dy kriminal të vijnë para drejtësisë për vrasjen e Marigona Osmanit. Të gjithë ata të cilët kanë bërë shime në këtë rast duhet vijnë para përgjegjësisë. Protestat vijnë pas rastit të vrasjes së Marigona Osmanit, e cila u la e dhunuar rënd nga bashkëshorti I saj në dyert e urgjencës. Këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe më u takofshim.